erës është romani Meri i hedhur në treg nga shtëpia botuese Dituria e autorit spanjoll Carlos Ruiz Zafon. Ky autor është fituesi shumë çmimeve letrare prestigjioze në Spanjë, por romani Hija erës që u botua për herë të parë në vitin 2001, u kthye më njëherë në një sukses të pabesueshëm në Spanjë. Deri më tani kam rritur në botimin e 43 të tij. Ky roman është debutimi në skenën ndërkombëtare një rrëfimtari të jashtëzakonshëm që ka ringjallur traditën e madhe të romanit të 800-s me një ndjeshmëri bashkohore. Ai është sjell në gjuhën shqipe, përkthyer nga i mirënjohuri Ardian Klosi. Si mund ta përkufizonim këtë stil të shkruar? Është pa asnjë dyshim, siç e thash, roman tradicional. Domethënë në rast se do të kërkosh shkrimtarin e jashtëzakonshëm të një stili, të një rrymë të re, nuk do ta gjesh. Por nga ana tjetër na sjell Spanjën e viteve 50-60, na sjell bile dhe Spanjën e kohës së luftës civile, dhe janë shumë të pakt librat në shqip, në mos nuk ekzistojnë ata libra që na sjellin një vend në një mënyrë kaq të gjallë me personazhe, kaq real. Dhe të qenit tradicional për mua është dhe një merit e jashtëzakonshme, se tregon që ke asimiluar shumë mirë mjeshtrat e mëdhenj për para te, dhe këtë ka bërë Zafonin. Në vendet më të mëdha të botës, Hija erës vijon të mbetet sot një bestseller i vërtet dhe të konsiderohet si një nga majat e narrativës spanjolle. Tashmë ky libër vjen në duart e lexuesit shqiptar dhe është përndarë në të gjitha librarit.